Janë arrestuar disa kriminerit dhe janë liruar për sëri. Dhe shumë shpet besu do të kemi provat për këtë qështi. Janë liruar sepse kanë treguar filmimet që kanë bërë gjatë zjedheve 2017-ës duke mbushu fletë të votimit. Pa. Dhe me këtë video kanë kërcenuar drejt për drejt qeverin. Kanë kërcenuar Edi Ramën dhe vartësit e ti. Dhe unë besoj që shumë shpet këto të dëna do të publikohen nga media e lirë dhe e pakapur. Chert. Pra, në qofë se kryeministri, veqit po, këtë... Sa po pare një des, një dosje tjetër, do më. Pabit, ashtë se unë s'ka marrë për dosje këtu, po, se si jam po, gazetari investigativ. Sa, fa... sa, po, sa po e fa, tani, shumë, asaj mërë. Mirë, të lutëm, më letam barë. Jo sa po e fe, thua, ju s'ka marrë për dosje tjetër. Për ju për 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 p Dhe më thënë, gjithë që është e ashtu, të i drejtojme pak qytetarë, e kuptoni ku kemi ardhur, është një kriminisë që i merë vendimet nga frika ose okay, hatri i kriminelve dhe i oligarkve nuk niset, as nuk bitiset me interesin e njerëzve. As për, dhe themi, dëshirë për t'i shërbyrë, apo dashuri për popullin e vetë, oh. as për frikën e popullit.